10-vjeçarin e fundit në përbot industrit kreative filluan të marrin një hof shumë të madh. Njëkohësisht edhe në Shqipëri u ndje nevoja që industrit kreative të kishte një institucion publik që t'i mbështesë. E tillë erdhi dhe Agjencia e Industrisë Kreative, si një pikë takimi për shumë halka, për gjithçka që ka të bëjë me krijimin. E gjithë kjo startoi menjëherë me një projekt të madh siç është Mikrofoli Tirana, e cila ishte një hapësirë e re, ku fëmijët zhyteshin në një hapësirë virtuale dhe mësonin shumë për artin botëror në një muze digital, ku dhe interaktonin me veprat e artit. Mikrofolia kishte gjithashtu hapësira të ndryshme, ku diku ishte një laborator i cili aty fëmijët me anë të imagjinatës tyre, por duke futur si mjet teknologjinë, ata mund të krijonin objekte të ndryshme, mund të krijonin programe të ndryshme, do të thonë gjëra që lidheshin me teknologji, të cilën e hasim shpesh kohët e fundit, por që jo të gjithë kanë aksesin për të punuar me këtë teknologji. Për momentin Mikrofolia është postuar nga vendi ku ishte, tani do vendoset në hapësira të tjera dhe jo vetëm një, por do vendoset edhe në disa hapësira më periferike të qytetit, ku dhe fëmijët atyre zonave të kenë mundësi të kenë akses në këto qendra rekreative, të cilat janë shumë domosdoshme dhe janë shumë të mira, si për gana edukative, njëkohësisht edhe për gana shpirtërore, sepse të kalisin shijet. Industrit kreative ka një spektër të gjerë fushash i prekin. Ato prekin filmin, videoproduksionin, mediat, artet, teknologjin, arkitekturën, modën, pra çdo gjë krijuese që në vend në to. Ngjashëm ka qenë edhe puna në këtë agjenci, me një shpërndarje në të gjithë fushat. Drejtori i agjencisë, Jonid Jorgji, ndau me Tibo News një nga projektet më të rëndësishme të vitit dhe jo vetëm. Një nga ekspozitat që ne kemi këtu, që është paradoksi kohës, intimitetit të kohës, është jo shumë për nga vlera e veprave, që aty kishin vepra të shumë të mira të studentëve të arteve, jo vetëm për atë, por për vetë konceptin se si është menduar një projekt ku të rivitalizohen bunkere të ndryshme të Tiranës, qytetit të Tiranës, cilët dhe ato për shumë vitesh të abandonuara, për shumë vitesh të shkatruara, në saktë ose të zëna, atyre këto lloj objektesh që prekosh nuk kanë më funksion, ne t'ja kthejmë jetës kulturore, jetës kreative të qytetit. Dhe është edhe ky është një projekt i cili ne synojmë që ta avancojmë gjithmonë më tepër. Tjetër për të theksuar do kisha që Agjencia e Industrisë Kreative Tiranë ka pjesë të saj të përbërshtë dhe zyrën e filmit Tiranë, që është një pjesë e kësaj strukture që është shumë e rëndësishme për qytetin e Tiranës. Planet për vitin 2023 kanë nisur prej kohësh dhe pritet të vijnë në veprim sa më parë. Vëmendja e agjencisë do jetë në shumë vende, por specifikisht do të kujdeset për disa asete të Bashkisë së Tiranës, siç kanë Maja Maxvelo në Lapra, Kinema Agimi, një kinema klasike e qytetit të Tiranës. Kinema Agimi do vijë e rivitalizuar tani, por e ruajtur në identitet, do të ruajë ai identitet që dikur ka pasur, e sjell, kuptohet në një lloj projekti, domethënë si arkitektonik në gjitha format, një projekt që i përshtatet aktiviteteve të ndryshme artistike që ne do zhvillojmë aty, por gjithmonë me shijet dhe me finesën e kohës që jetojmë. Do jetë një qendër arti ku do zhvillohen jo vetëm do shfaqen filma, por do zhvillohen ekspozita. Aty po ndërtojmë një skenë të mirë ku mund të luajmë pjesë teatrin. Aty mund të kemi aktivitete ndryshme të performanca ndryshme artistike të gjitha lloje. Kështu që ne me zor presim, ne po punojmë fort çdo ditë që ajo ta hapim në një kohë rekorde dhe ta sjellim për publikun. Industria kreative në thelb është duke marrë një zhvillim nga vetë nevoja që kërkon tregu shqiptar dhe tregu i huaj. Kështu që ne po punojmë për një strategji që këtë lloj zhvillimi ta çojmë në ato shinat e duhura, me anë të konsulencave tona, me anë të programeve tona dhe projekteve tona, të kanalizojmë edhe të rinë, të cilët në një moment tjetër së tyre janë në ato udhëkryqje ku vendosin nga do ku do investojnë të ardhmen e tyre. Kështu që me punën e kësaj strategjie që ne po bëjmë me ekspertët shqiptar, por edhe të huaj që janë të mirënjohur në hartimin e strategjive të tilla nëpër botë, shpresojmë dhe jemi të bindur deri diku që kjo do të sjellë frytet e saj, në momentin që do të hartuar si strategji.